Nisim me njëherë dhe unë kam krenësin dhe kemë në studio Elban Abdullah, avokat. Elban, falimderit që bashkove me Zona Zero. Dhe në një Skype kam Enrik Cekon, ekonomist. Enrik, përshëndetje, falimderit që bashkove me Zona Zero sërisht. Përshëndetje, kënaqësi. Atëherë, nisim me njëherë me një material përgatitur nga newsroom-i Top News-it lidhur me faktin nga dyshohet se ka dalë ky database. Një skandal ka ndodhur me të dhënat private të shqiptarëve ku janë publikuar pagat e tyre, krahas së cilës tregohet edhe numri i kartës së identitetit dhe vendi ku ata punojnë. Lajmi u publikua nga Gazeta Shqip dhe në këto të dhëna tregohen pagat e mbi 637.000 punonjësve në sektorin publik dhe atë privat, të cilat kanë rrjedhur në rrjetet sociale duke bërë që çdo kush të ketë akses në të dhënat personale të tyre. Lista e pagave, një dokument në formatin Excel, është duke qarkulluar në WhatsApp, duke përbërë një shkelje flagrante të të dhënave personale të qytetarëve shqiptar, por kush janë institucionet përgjegjëse për ruajtjen e databazës së pagave? Institucionet përgjegjëse për ruajtjen e të dhënave në lidhje me ID-n dhe pagat janë Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit, e drejtuar nga Linda Karçanaj dhe Drejtoria e Tatimeve, me titular Ceno Klosi. Zyrtarët e Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit duhet të mbajnë përgjegjësi për skandalin e shpërndarjes së të dhënave personale të mbledhura nga portali i Albania, ndërsa Drejtoria e Tatimeve, e cila po merret në hetim nga Prokuroria e Tiranës, ka përgjegjësi për të dhënat e pagave. Pra të dhënat konfidenciale të çdo punonjësi sot dihen nga çdo njeri dhe mund të përdoren për shantazhe nga më të ndryshmet. Burime për Gazetën Shqip thanë se lista i përket muajit janar 2021, ku nga të dhënat rreth 40.000 persona kanë të ardhura nga 100.000 lek deri në 2 milion lek në muaj. 59.000 të tjerë kanë rrok nga 2 milion deri në 4 milion lek, ndërsa 23.000 persona kanë pag nga 4 milion deri në 50 milion në muaj. Skandali merr për masa të mëdhenëse përveç të dhënave personale, në listë pasqyrohet edhe vlera e pagës së siguruar të çdo të punësuari në Shqipëri. Nëse rezulton i vërtet skandali, ngrihen shumë pikë pyetje mbi sigurinë që kanë serverat shtetëror në Shqipëri dhe nivelin profesional që kanë personat e autorizuar për të punuar në këto servera. Unë më njëherë pas lajmit ka pasur reagime të shumta, fillimisht nga opozita e cila ka sulmuar qeverinë, po ashtu ka reaguar dhe qeveria duke deklaruar që këto dhëna nuk kanë dalë për nesh, po ashtu dhe Komisioneri për të drejtën e informimit dhe mbrojtjen e të dhënave ka pasur një reagim duke quajtur këtë gjë të papranueshme dhe duke kërkuar të nisim më njëherë hetimet. Por rikthehemi në studio për të folur për këtë ngjarje, ndërkohë kemi në Skype dhe Gent Prognin, ekspert IT. Gent, përshëndetje. Atëherë po nis me ty, me që është fusha kur ti mund të ndihmosh. Si mund të ke ndalë këto të dhëna? Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Them drejtën, u bë era e dytë që diskutojmë për daljet dhënash, edhe them se përsëri edhe për herë dytë nuk do kemi fajtor. Më aq sa shoh unë edhe nga databaza se më ran në dorë, të dhënat janë aq sensitive sa është i vetmi vend që grumbullohen këto dhëna është Aksi. Okej. Okay. Dhe unë nuk e di çfarë po presin, domethënë drejtuesit e Aksit pas daljes së dytë të japin ndërheqje edhe të lënë prokurorin të hetojë siç duhet, sepse është shumë e thjeshtë për të kamufluar apo për të fshehur gjurmët, nëse ata e rrinë akoma në detyrë dhe nuk do e marrin vesh kurrë si në herën e parë që dolën të dhëna, se si dolën edhe nga dolën. Në aspektin teknik, si mund t'i marrë? Tani, teknikisht, servrat e të gjithë institucioneve janë të centralizuar në Aksh. Të gjithë IT-t e institucioneve certifikohen nga Aksh dhe punësohen pasi kalojnë disa certifikime në Aksh. Pra, të gjithë problematikat të lidhen me Aksh-in. Tot dëna, gjenerimi i këtyre dënave bëhet me një procesim të databazëve. Nëse një IT e një institucioni bën një procesim databazës në sasi kaq të madhe të dhënash, 673.000 është numri i shtetasve, emri i cili është aty. Shkon një notification në Aksh. Po. Për procesimin e madh të dhënave dhe shkon lajmërim, domethënë me red flag, me flamur të kuq, që po bëhet ky procesim. Pra, nëse do e bënte dikush jashtë institucionit të Aksit, do binte alarmi dhe do kuptoj nga po bëhet kjo gjë dhe do bllokoj. Okej, problemi që ndjes ndërpres për të vjuar bisedën,
Okej, ne e dim që sistemet tona nuk kurse janë më të mbrojturat në botë, duhet të pranojmë të gjë. Problemi është se këtu po del çdo gjë. Se problemi atë nuk siguria kibernetike është utopi të themi që ekziston në mënyrë 100%. S'mund ta themi kur. Problemi është se si ka mundësi që të gjithë të dhënat tona po dalin kaq hapur. Sepse më aq sa shohun teknikisht, grumbullimi këtyre dhënave po del pjesë, sepse databaza është më e madhe. Databaza është 4.5 milion rekorde, dhe është shumë herë më e madhe me tapitë shtëpive, me sigurimet personale etj. Pra unë them që dikush e ka këtë databazë dhe po e nxjerr çika. Edhe problemi është shumë i madh, sepse me daljen e këtyre të dhënave kompromentohet realisht siguria kombëtare, kompromentohet algoritmi që gjeneron ID-t personale të njerëzve, kompromentohet institucioni i gjenerimit këtyre dhënave që është aleati. Pra sot me një kompjuter të fuqishëm ne mund të gjenerojmë ID-t e personave që s'kanë lindur akoma. Pra bëhet një problem pak më i madh.